Fatkesisht edhe në këtë pjesë të dytë do flasim edhe për ngjarjen e Durrësit, një ngjarje e cila deri në këtë moment sipas të dhënave të fundit ka bërë bashk tre fëmijë të cilët akuzohen si bashkëpunëtor në vrasjen e babait të tyre Pollumetës, por sigurisht ka dhe detaje të tjera sa i përket edhe përfshirjes së nënës në këtë ngjarje të rëndë. Dit pas dite ka pasur dëshmi të reja sa i përket ngjarjes. Në fillim ka qenë vajza e cila ka marrë autorsinë e veprës, më pas i ka kaluar djalit, më sakt djali ka deklaruar që ka bërë ai, dhe së fundi ka qenë një ndryshim i deklaratës ku Hyrë Ardameta ka thënë që e kam vrar unë babain. Në fakt duket se ka një ekspertizë ligjore e cila ka dalë në rezultatin se personi që e ka qelluar është 1.75 cm i gjatë, viktima është vrar me 3 plumba. Burime pranë prokurorisë së Durrësit bëjnë me dije se një pistë e hapur hetimi që nuk përjashtohet mbetet dhe se autoria e krimit mund të ketë qenë bashkëshortja. Blerina Meta prandaj janë kryer edhe përgjime, por ende nuk është prer urdhër arresti ndaj saj. Gjykata e Durrësit ka caktuar masat e sigurisë arrest me burg për tre fëmijët, të cilët me datën 10 shkurt vranë dhe groposën babain e tyre. Djali i madh i Pollumetës Hyseni akuzohet për vrasje në rrethana familjare, ndërkohë që vajza Hyrë Ardameta akuzohet për asgjësim dhe fshehje të kufomës. Djali i vogël Amarildo akuzohet për fshehje dhe asgjësim të kufomës në bashkëpunim. Në dëshminë e tyre fëmijët kanë dhënë deklarata kontradiktore. Fillimisht ka qenë djali madh Hyseni është shprehur në polici se ka vrar ai të atin, ndërsa ka mohuar që të jetë ai autori. Krimin e ka marrë përsipër vajza, e cila ka treguar gjitha planin, siç po thoshte edhe Greta pak më parë. Megjithatë, le t'i prezantojmë edhe të ftuarit tan, Artan Rexhepi, eksperti kriminalistikës është me ne. Mirëmëngjes, mirë se vjen, kemi në studio. Ndërkohë që Jona Habib, specialiste e krimit të krimeve të rënda në policinë e Durrësit, është me ne. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. E Jona, e nisim pakës bashk. Sigurisht që kjo ka qenë një ngjarje, besoj që e ka vendosur edhe Durrësin në qendër të vëmendjes. Si kanë qenë, besoj sa intense ka qenë edhe puna, besoj mes ekspertëve dhe kolegëve atje. Po, është bërë një punë profesionale, kemi punuar këto ditë dhe jemi në proces, domethënë hetimor për ngjarjen. A ka patur një lloj presioni edhe nga mediat? E bëj këtë pyetje sepse normalisht mediat kanë hedhur alodimet e tyre dhe kjo në një farë forme edhe të vendos pak në përgjithësi, në tension, pra menaxhimin e situatës. Jo, nuk kemi ndikuar nga media, absolutisht. Kemi vazhduar punën tonë në mënyrë të qetë profesionale. E kuptoj. Mund të të pyesim në cilin fazë janë sot hetimet që flasin? Çfarë është konfirmuar deri tani nga burimet e sigurta dhe çfarë pritet që të dalë nga ekspertiza në vazhdim? Të gjitha përgjigjet do dalin në ditën në vazhdim, duke filluar edhe që nga roli i nënës, e cila është sekret jetimor. Çdo gjë që është sekuestruar në cilën e provat materiale. E Jona, në fakt në media, me që edhe ne në rolin edhe punën tonë si gazetar, na dëgjon? Na dëgjoni edhe ne, Jona? Në punën tonë si gazetar shpesh herë edhe hasime me lajme të ndryshme të cilat vinë herë pas herë nga burime të besueshme nga policia, por edhe nga kolegët tanë të cilët edhe mund të ndryshojnë deklaratat apo mendimet. Mund të të pyes pak për përfshirjen e nënës në këtë ngjarje, sepse është folur edhe në studion tonë, edhe në studiot të tjera për përfshirjen e saj edhe si vrasëse. E bashkëshorti të saj, dihet kjo gjë? Nga hetimet që janë kryer, sepse nëna është e lirë në këtë moment, nuk është bashkë me tre fëmijët e saj. Po, ndiqet në gjendje të lirës në hetim, pra është në hetim, por ndiqet në gjendje të lirë. Nëna është dërguar, domethënë materiale për të dërguar për nenin 301 për veprime që pengojnë zbulimin të vërtetës. Dhe kjo pas, domethënë do vërtetohet vërtet. Okej. Okay. Domethënë për rolin që ka kryer në të ka qenë bashkëpunëtore. Si bashkëpunëtore. Okej. Mirë, mundet atëherë të flasim pak për momentin e hetimit të policisë në momentin e parë. Çfarë ka qenë ajo që i kanë nxjerrë zbuluar fëmijët? Zbuluar i kanë nxjerrë kontradiktat e tyre që kanë pas me njëri tjetrin. Në fillim kishin po të njëjtën fabul. Pas ne kemi intervistuar për sërë një veç e veç, jam ndjerë të frikstuar nga kjo pjesë. Okay. Dëri se ka qënë Hyseni vlaj mali, cili ka qënë në pari që ka të reguar që vrasën e ka kryer motra e ti.
Pasi kemi marrë deklarimin e motrës së tij, ajo ka treguar në mënyrë fabulën e saj, në mënyrë kronologjike, të gjithë ngjarjen, në mënyrën e vrasjes, dhe të njëjtën që ka bërë më mbrapa. Derisa pastaj kemi shkuar në vendin e ngjarjes, ku kemi gjetur kufomun, domethënë, se kishte varrosur 1 metër e gjysmë në dhe. Sipas saj, atçka se dolën në prova të tjera. Qartë, jo, vetëm këtu duam të ndalemi, pra cili ka qenë rëfimi i saj për momentin? Rëfimi i saj ka qenë të që i kishte bërë të gjithën vetë. Që i kishte bërë ajo të gjithën vetë, pa bashkëpunimin e askujt. Si, nëse mund të... Po, si pas vajzës, si pas deklaratës së saj, kush ka qenë në shtëpinë atë momente? Atër, si pas deklaratës së saj, i fakt, ajo ka treguar që ka bërë në natën, do në thëmë, nuk ka pas, edhe ka bërë në vënd tjetër, jo në shtëpi në banes, pra ka bërë tek stava e loke që ka i qënë, që është 50 metra largë banes. Pas shka se rezultat, do thëmë, hektimet në zorën tjera qëra, i që në përbalë me fakte dhe prova që randi si ngushte kjo pjesa që dhe të ruan të tregonin gjarës. E kuptoj, në të vërtet, në cilën orë ka ndodhur vrasja? Realisht ka ndodhur me datë 10 shkurt, rreth orës 15. 15, pra në orën 15, në orën 3 pas dita. Hyseni, pra po thoje në fillim që Hyseni në deklaratën e ti të parë ka thënë që ka qenë motra jo që e ka bërar. Po. Okej. A është të vërtetuar nëse mund të të pyet duke qenë se është ora 3 pas dite? 4 plumba, nëse është dëgjuar nga 3 apo 4, sepse faktikisht po, flitet edhe për këtë, për numërin e tyre, nëse dikush rreth e rrotullë ka dëgjuar, sepse dhe shtëpit janë afër, ka dëgjuar krismen, po. Nuk kemi pas në deklaratë të tillë, se dikush ka dëgjuar. A është e mundur një gjë e tillë të paktën edhe nga rastet më përparshme që ju keni pasur që mos të dëgjohet? Dhe nga ekspertiza profesionale, është e mundur. Zoti Rexhepi, t'ju pyesim pak se na është dukur gjithmonë këto detaje donjëherë edhe pak të çuditshme, ë? Gjëja e parë që del nga katër plumët, ndoshta jo, ti kushtojmë shumë rëndësi zhurmës, tregon një vendosmëri për ekzekutimin, një urrëtie dom. Domethënë një vendosmëri për të bërë një ekzekutim total të sigurt. Dhe mendimin tim kjo e rëndon situatën dhe kjo fshehet më. E bën edhe më të vështirë. Më lër të pyes vetëm pak e Jonën sepse kjo ka qenë një ndër momentet që është diskutuar më së shumti edhe në panelet e mëngjesit e Jona. Dua të të pyes, a ka patur shenja dhune tek fëmijët, a ka patur shenja dhune tek nëna? Atë në momentin e deklarimit, nuk ka pasur shenja dhune as tek nëna, as tek fëmijët. As tek fëmijët. Pra, kanë qenë. Kanë qënë? Jo, kanë qënë të qetë në deklarimin e tyre, të anë psikologjike. Pra kjo është që farë mund të thuet nga ekspertiza. Të pyesim për këtë duke qënë se është folur që Plumeta ka qënë njëri i dhunshëm. A ka patur në një denoncim tjetër të më parshëm për të? Jo, kjo është e gjitha të mëndhe që nuk ka pasur asë një denoncim tjetër dhe për këtë është për të abitur, që nuk ka pasë të denoncimi. Nuk kanë ardhur dhe nuk kanë bërë kalusimet të më parë. Asë në një denoncimi pa marë, përshme? Asë në një denoncimi pa marë, thotë Rexhepi, po besoj që e Jona nuk mund të di këtë gjënë përsa ka. Pa që kanë shkuar në polici, por nuk është regjistruar. Pyti është, nuk dyshoj, do më thonë, po që si është pyti. Që edhe mund të këtë... Jo, të tre. Atër, e kam pyti të bajtëm, sepse kam asistuar të ka arrestimi saj, dhe pytja parë, do më thonë, nuk ka i qëmë, se nuk kjo arta denoncosh babajnë për dhunë fizike, psikologjike, ose për edhe një marë fejesë se ti mund të bëje me zdorë. Policia në që të monë bështjerit të grave, ne në këtë dhe rrasë të sajrë kemi pasë, do më thëmë, psikologjike në ishin i të pa, morët njëzën që. Do të gja pesha edhe e këtyre dhe brave penale dhe shikon nga anë ajo në mështyrë nuk me tikë mund qëmë. Po? Dhe ta thëmë, ta nuk ka marë, sepse kisha frikë, mendoja që, ose, i kam edhe hipoteza tjera, do më thëmë, një divorci mund që mi disprinërve dhe gjëra të ishin më mirë, do më thëmë, nëse nuk jetoni do të bashku. Qartë. Pas ta i do të pasit të tjere që jo po pasuria, jo po... Po nga kush kishte frikë nga babaj? Kishte në kërë. Pra babaj e kishte kërcënuar nëse mund të të pyes, sepse jo të ka thënë që ka pasur frikë të denoncoj, në kuptimin që babaj e ka ushtruar dhunde tyre, i ka kërcënuar, ajo është përpjekur të denoncoj, për më pas nuk ka mundur apo nuk ka folur?
lidhur me këtë gjë. Pas deklaratave të tyre, ata kanë, ja do më thonë, në periudhë kohë të vazhdueshme, ka pasur dhunë fizike dhe psikologjike ndaj tyre. Qoftë nënës, qoftë fëmijëve. Okay. Sipas tyre çfarë do thotë dhunë psikologjike? Sepse është përdorur shumë, jo, në kuptimin çfarë ka bërë babai ndaj tyre. Atëherë agravimi, domethënë që kishim gjithmonë diskutime në familje, pse shkove këtu, situata nga më të rëndomta, situata nga më të rëndomta. I ka penguar lirinë. Detaj i vogël që ta them, që bëja shkolla angleze, po angleze në e bën gjithënjaja, domethënë, nuk ishte një vlerësim për mua, sipas taj. Pra një ulje nga ana e babait ndaj vajzës. Po, po. Po shpreu vajzën. Ok, pra ka qenë një trysni, le të themi, ndaj fëmijëve. Kështu është mënyra se si ata e kanë interpretuar. Po, po. Mirë, të të pyes pak për pjesën e pasurisë, sepse më bëri përshtypje. Janë një familje që ka patur prona? Jo, kjo është një pjesë që është në hetim, sigurisht. Është një pjesë në hetim. Në hetim. Pra mund të jetë, është menduar që mund të jetë dhe kjo një pjesë? Po, çdo gjë është Çdo gjë është në hetim. A ka dyshime nëse mund të të pyes policia për personat të tjerë, jashtë rrethit familjar? Aktualisht, jo, por që... Mundet të ketë. Mundet të ketë. Në momentin e parë, që ke patur kontaktin me vajzën, dua të di pak ndjesin tënde personale. Si ishte takimi me të biseda me të... Sa e qet ishte ajo, sa e ftohtë ishte ajo, sa e emocionuar? Ishte shumë e qet. E tregon dhe ngjarjen, duke kishte mësuar për mëndësh. Si një lloj vendosje drejtësie. Sigurisht, për mua ishte, do të thënë ishte një rast i rrallë që ka ndodhur në qytetin e Durrësit, që qoftë edhe si ngjarje, po edhe autori në këtë lloj të tregojë një ngjarje në këtë lloj përmasa. E kuptonte ajo vështirësinë e kësaj ngjarje, rëndësinë e kësaj ngjarje? Deri diku, deri diku. Në çfarë aspekti deri diku? Domethënë, pjesën që nuk ishte pendim, se sigurisht nuk ka pretendim te pjesë në E pyete nëse ishte penduar? Po, po. Çfarë tha? Nuk ishte penduar, sepse vazhdonte domethënë që të tregonte për dhunë psikologjike dhe fizike që ka pasur gjatë kësaj periudhe. Kur flasim për dhunë fizike, po abuzim ndaj familjarëve, abuzim seksual, ka patur? Jo, nuk ka pasur. Është për dhe eksplikimin, nuk ka pasur. Nuk ka patur. Vetëm dhe... Shiko, ne, okej, flasim në këtë rast ndaj vajzës, po ndaj nënës. Jo, edhe ndaj nënës po ka dalë një ekspertizë, nga ekspertiza e tillë. Po nëna, kur është pyetur, a ka qenë ajo e penduar, ose ka ndjerë ajo një lloj faj për këtë ngjarje? Se nëna ka deklaruar që nuk ka pas temi për ngjarjen, përse ka qenë e përfshirë me, ka qenë së bashku, kur kanë kryer rastin, njëri ndër, do të thonë dy fëmijë, se tjetri ka qenë në punë, dhe kur është kthyer ka ndihmuar në në varrimin e kufomës, në por dy fëmijët e parë kanë qenë prezent, ku kanë ndodhur vrasja, ekzekutori ka qenë djali i madh i Senit, ndërsa nëna ka qenë jashtë tani, nuk ka qenë brenda. Ka një pyetje Rexhepi, nëse mundemi ta. Përshëndetje një herë dhe përgëzime policisë Durrësit edhe për zbulimin e ngjarjes dhe për transparencën. Fakti që ju jeni këtu të regon që jeni institucion transparent, jeni vërtu vlerësuar, dhe më thëmë. Ngjarja zbulimi është arritje, në fakt, si do që këto ngjarjet në zonat rurale nuk e se janë shumë të vështira, po për të vlerësuar është shumë, dhe më thëmë. Le të themi që të merrni atë kupën e kampionit duhet të zbarni shkakun e vërtet të autorsisë. Më falni për hyrjen, pyetja ime ishte sa kohë ka djali që është kthyer nga jashtë shtetit. Mos kemi të bëjmë me një fëmijë autoritar, sepse mënyra veprimtarisë tyre unë e njoh kriminalisht, e njoh dhe mendoj se e njoh mirë. Unë jam i sigurt që ata kanë ardhur me një ndjenjë triumfalizmi në fillim dhe gradualisht fillojnë të ndjejnë peshën e asaj që kanë bërë. Fillimi unë isha i bindur që do kishim ndryshim deklaratash, sepse këtë e kanë bërë kriminalë profesionistë, jo më ata që janë amatorë. Vinë me një ndjenjë triumfalizmi që kanë kryer një vepër dhe pastaj gradualisht fillojnë
E s'qullën le themi, le themi ku jam përpara në fillim. Me atë lloj mentaliteti kanë ardhur dhe kjo është që duhet zbardhur. Jo si në aspektin kriminal, ju e keni të mbyllur domethënë, nuk diskutohet. Nëse keni gjetë gjurmë ke pistoleta ose në eksperimentet e morë, nuk duhet të gërmoj më shumë. Problemi është që në shërbimin që duhet i bëni publikut, të që kjo varet nga prokuroria sa do t'ja rritë delegojë, domethënë është mirë që të zbardhet shkaku i vërtet. Pyetja ime ishte sa kohë që ka ardhur ai, sepse dyshoj se mos kemi të bëjmë një vëlla autoritar ose pasaj për nënës duhet të zgjerë në efektin e një nuk e di, po për nënës duhet të zgjerë ai sekret, nëna është ndiri të kontrolluar dhe në shërbim tetimit, unë këtë e kuptoj domethënë. Për zbardhje tetimin është nëna. Sa kohë kishte vllai, kjo ishte pyetja. Rreth 2 javë që ishte kthyer para se ndodhi kjo. Tërë mua është trumbullari vllai domethënë. Domethënë në nuatin time kriminale domethënë. Çe ka planifikuar zoti Rexhepi po për çfarë arsye? Pra për ta kuptuar mirë, për t'i marrë atëherë detajin e Jonës. E Jona, pra ka 2 javë që është kthyer djali nga jashtë. Ndodh ngjarja, kështu që sa kohë, domethënë sa kohë kishte që ishte larguar nga familja? Vllai domethënë ishte ja shteti duksente, nuk është se kishte qëndronte për periudha të gjata në Shqipëri, lëviste domethënë. Për leshje më parë ka patur me babajnë e ti? Momenti që ne nuk kemi një kalëzim, momenti që ne nuk kemi fakte konkrete, ne detyrohemi të besojmë në deklaratave që tregojnë ato që them po ka pasur lumë fizike, psikologjike. Ne jo, e kuptoj, por e kam fjallën Hyseni, pra vet nga Hyseni, më shumë se sa nga gjithë fëmijët, a ka patur e ndonjëherë për leshje të tjera me babajnë, ndoshta edhe për të mbrojtur nënën, ndoshta edhe për të mbrojtur motrën, vllajin tjetër. Pra, është shprehur ndonjëherë, ka patur ndonjë ndërhyrje, duke qenë se ka ikur edhe ka ardhur në shtëpi. Jo, nuk është kjo arsyeja që ka ikur, por që kanë pasur debate të vazhdueshme sipas tyre nga më të rëndomtë ato sigurisht. Po dhun fizike? Po, kështu kanë deklaruar. Edhe djemt. Pra edhe djali i madh dhe djali i vogël kanë deklaruar dhatë që mbi ata të dy është ushtruar dhunë fizike. Jo, këtë të dy jo. Këtë të dy jo, vetëm pjesa e nënës dhe motrës. E kuptoj. Zotë Regji, po. Nga që të kështë e teza. Të ndalu i pak me zotin Regjepi dhe saj përket ngjarjes edhe pjesës e vrasjes, fatkesi. Pra, deri tani, nëse mund të flasim pak për këtë, deri tani, ekspertiza ka nxjerrë rezultatin se personi që ka qelluar është 1,75 m. Si e ka nxjerrë, bëj pyetjen? Është konfirmuar kjo? Eksperiment hetimor? Po, është bërë ky eksperiment, e Jona? Jo, këtë janë sekretet hetimore dhe nuk prononcohem dot, aktualisht. Okay. Këtu janë detajet që kanë dalë në media. Atëherë e trajtojmë vetë, domethënë, sepse me drejt vajza ka rezervat e saj, domethënë. Po, as ne nuk duam që ta vendosim në siklet, sepse normalisht ajo për sa kohë që ka, ne falenderojmë shumë atë që është me ne edhe ka marrë përsipër për të përgëzuar, për të folur, sigurisht, edhe për të bërë një sqarim shumë hermetik policia. Atëherë unë po për të kuptuar, ne duam të kuptojmë pak edhe ku çdon roli një familje. Pra ky roli i familjes, i cili nuk e ka denoncuar, pse nuk e ka denoncuar? Nuk ka patur besim tek policia apo nuk e ka denoncuar sepse nuk ka patur një dhunë fizike në të vërtetë? Ndërkohë nga ana tjetër, për të kuptuar këta tre fëmijë të cilët u bën bashkë kundër babait deri në çpik, pra shkon kjo urrëtia. Pikërisht pra këtë thash domethënë që tu ke ju në një studio tjetër me një kolegun tuaj isha i bindur në ndryrimin e deklaratave. Thjesht fal eksperiencës dhe në mënyrën se si erdhi. Tek e fundit vajza ose djali kushdo të jetë autori, ata janë fëmijë, janë të rinj në moshë dhe në kuptimin që kanë ardhur me një soj triumfalizmi që kanë vendosur një soj drejtësie aty, domethënë. Problemi që shtrohet, çfarë quajnë ata pa drejtësi? Mos më bind fare fejesa. Mos fejimi, mos okay. Lënia shkollë janë historia që... Këndo një pyetje për fejesën? Se ndoshta mund tjetë edhe fejesa, nuk mund të paregjykojmë këtë njërja. Së ka qenë e prototipa i personi që donin të fejonin, këshu keni informacion, pa dashur të të balë, dëmët. A i është të kjetë fare për fejesa. Do me thënë, fejesa është të bërë mërëson diskutim rreth të ndjerit dhe familjes të donë të fejonë të aktualisht nusët ka të kishë në shpi, që i thonte ishte deri që kena i gotë të fejohen me fjali tonë. Ndërko që aja kështë bëtë qarta që jo, sepse kosa të vërdë shkollën. Si pas deklarime dhe të familje që kemi të pyturur që të gjithë, ka të thënë që jo, në ka, do më thënë fjala është ndarë për jo. Qarë, po atë ditë qëfar ka ndryshuar? Qëfar ka që ndryshë ajo ditë nga ditët e tjera? Kur ditë? Ajo ditë, pra dita e vrasjes. Qëfar ka qënë ndryshe nga ditët e tjera? Pra qëfar ka bërë ndryshe për lumë meta?
nga ditët e tjera. Ajo planifikimi, që ishte pushimi, ishte në gjithë shtëpi, arma ishte aty dhe ishte dita më. Mund ta konfirmojmë dot, arma ka qenë e babait apo ka qenë e Hysenit? Edhe kjo është në proceset time. Edhe kjo është në proceset time. A ka qenë në gjumë pëllumeta, është konfirmuar dot kjo? Po, pëllumeta ka qenë duke u qetësuar në proceset. Nuk ka bërë asgjë. Nuk ka bërë asgjë. Pra, gjithë kjo pistë, të të pyes edhe ty si eksperte, po edhe Recepin, ju çon në faktin që ka qenë e menduar disa ditë më parë ky plan, apo ka qenë diçka e bërë në ato momente? Vazhdojnë të jenë trumfalistë dhe para gjykatës ata, çfarë po shohim nga pamjet. Është një gjë. Pra nuk është, nuk ka qenë një në gjatësi e sipër. Është për mua është një gjë e menduar, është një situatë e akumuluar. Okej. Mund të të pyes për Meta, ka patur një marrëdhënie paralele? Aktualisht nuk kemi fakte për këtë gjë. Nuk ka fakte për këtë gjë. Po nëna ka patur një marrëdhënie paralele? Edhe për këtë nuk ka fakte. Edhe për këtë nuk ka fakte. Po nëse ka patur në një... Në të bëjë një pyetje? Po, bëjë të lutam. Atëherë një konflikt i importuar nga jashtë diplomatës, do të thënë me palë të treta, jo me familjen, që mund të ketë rënduar situatën, le të themi, para me fajde, bigjoz, në i trafik i mund që më humbje, në i mjetit shtrejnë, tjera, tjera, nuk i dija jemi në këto ujra, do më thëmë. Ja, do më thëmë, gjdo pisë është e hapur, për dere sa jetimet e në akoma në proces, gjdo pisë është e hapur, po jo, nuk kam të përgjitë. Nëse ju keni vërë i punë përgëzushme, do më thëmë, po që... A i bëtë dy punë, të pak të kësë që është deklaruar në medjes, do të Recepi dhe Jona Besore konfirmon, punon të edhe në lavash, po punon të edhe roje në një biznes privat. Po punëtorët, qërë thonin, ata të cilët e kishin punësuar pëllumetën, si ishte ai në marrëdhënie pune? Atër, deklarimet është shumë. Qytetarët më thonë tregojnë që është person pozitiv, person i mirë, person i qetë. Pjesë, do më thonë, u kemi ndërthënje të... Ju është këthyrë dosja për hetim juve, apo po jeton prokuroria? Ndjes për ndërhyrjen? Në bashkëpunim me prokurorinë. Keni gjetur grup miks. Atëherë, nëse punoni si që keni nisur, për mua do të zbarni këtë ngjarje. Keni parasysh që zonë rurale është... Si s'dua t'ju mësoj, unë dhe më thëmë, po futje të ta teknikave në për lokale, provokimi, qikë situatës. Ideja është për publikun, se thash, nga ana formale, nga ana kriminale, kjo është gjarë e zbardhë dhe një bravo të madhe, po publikut në fakt të të vërtetës, sepse të tre nuk janë njësoj fajtorë, dhe më thëmë, dhe të vërtetës është mirë që të dali Shkaku. Kjo është, këto fejesat e pengesat për në shkollë, mua s'më kanë bindu që minutën e parë dhe në ndryshime të thënjeve isha shumë i bindur. A mund këtë ardhur djali me plan për të vrarë pikrish prandaj prandaj pyeta për ardhjen. Mos ka pas një projekt që s'do të lindte gjë, mora shkas dhe pak nga deklarata e zonjës, do më thënë. Kështu që në këtë kuadër, do më thënë, duhet shtrirë pista dhe të këtë djali dhe mua më... Sepse kini parasysh, flitin për një baba autoritar, u tha që e ngritin nga krevate, pasaj e kërë një autoritar, nuk e ngritin nga gjumë. Zotë Recepi, u fol, për shumë ditin e djeshme në studio në Good Morning Albania, nëna është në lirit kontroluar. U tha nga avokatin duhet pjetër që nëna nuk të dhe vrasëse. Ne nuk e largojmë do të perceptimin që në fakt, a pra, nëse lëmë do të këtë, nuk e lëmë fare nuk e mbasim do të edhe në misterin, se kush do mund të aludoj. Ata kam vepruar me... Sa i gjatë është nëna? Me defekte profesionalizmi, ata kam vepruar si një organizatë kriminale, dhe më thëmë, për nuk kam pas... është në bashkëpunim? Profesionalizmi në një organizatë, dhe më thëmë, dhvish aty triumfalist që ke vrarë babajnë, dhe më thëmë, i bje, o ke pasu një babaj që se meriton e emrin babaj... Pse e thua tërkos triumfalist për mënyrës e si janë silë në salën e gjyqë, për shëndrime që kanë pasur, apo edhe për agjime? Ose je në periullën edhe nuk jo them dot, po unë kam parë kriminella me emër, do më thënë që u shpërfituruar në momentin që u shtypë masa arrestit. U shokuan, thua. Në fillim kërë erdhen me idejnë që... Po, dërzojnë që gjithë, nuk bëhet fjallë, si do mos njerë kur janë hetime dhe kur futen në burg, dërzojnë që gjithë, nuk jo më fmijët në këtë moshë. Për ta kuptuar pak e Jona. Në poflisim pak më përpara për masën edhe urdhër arrestin. Në fakt, në këtë rast, nëna pavarësisht se nuk ka qenë aty në momentin që është bërë vrasja, ajo ka ndihmuar në varrosjen e kufomës. Pse nëna është lënë në gjendje, pra...
Në, përse nëna është lënë në gjendje të lirë, ndërkohë që fëmijët, të tre fëmijët, edhe Amarildo në këtë rast, që është djali që akuzohet për fshehje dhe asgjësim të kufomës në bashkëpunim, është në arrest. Atëherë pjesa e nënës dhe roli i saj është në hetim. Prandaj nuk kam diçka konkrete që ta specifikoj. Pra nuk e dim nëse nëna ka fshehur dhe asgjësuar kufomën bashkë me fëmijët? Jo, kjo nuk ka ndodhur praktikisht. Nuk ka ndodhur, por që nuk mund ta them se si qëndron, sepse jo e kuptoj, jo e kuptoj, po edhe ne po përpiqemi që të bëjmë pyetjet tona. Nuk dihet ende, pra nga deklaratat nëna nuk ka qenë, nga këto deklarata që kemi deri tani. Po vërtetohet dot kjo gjë nëse nëna ka qenë apo jo në të vërtetë? Po do ta tregoj. Po, Recepi. Atëre, vetëm jo histori, jo më vazhdojmë akoma te kjo ngjarje. Po tani, po pse historia e bëra? Jo, jo, nuk e bëre, jo. Po jam shumë preciz, domethënë, më kishin lënë mua, ishte mbyllur kjo ngjarje, se më falni për mungesën e modestisë, domethënë, po që si do ta kisha filluar me, okay, çfarë do? Atëre pikë parë nëna është në hetim dhe është një liri e kontrolluar një. Po. Pikë dytë doja të thoja që nëna nuk e detyron ligji për mos deklarim. Se një nën mirë, të bëj një pyetje. Për mos deklarim nuk dënohet nëna, sepse gjëja e parë që thon për persona të afërt, po? Ke të drejtën e mos deklarimit, ja lejon ligji, domethënë prokurori ja lexon. Pra nuk dënohesh kur ke marrëdhënie të afërta për mos deklarim. Jo, unë kam në rastin pra, e Amarildos. Bashkëpunimi, bashkëpunimi. Pra, kemi Hysenin dhe kemi edhe Hygertën, dy fëmijë të cilët kanë pasur në këtë rast, kanë pasur ngjarjen. Por Amarildo akuzohet që është fëmia i tretë. Akuzohet për fshehje dhe asgjësim të kufomës në bashkëpunim. Tani pyetja ime është, nëna nuk ka qenë aty prezant? Ajo çfarë ka qarkulluar dhe në media? Motra thotë lëvizim divanin bashkë. Domthonë ke fjalën që nëna mund të jetë bashkëpunëtore? Nëna mund të jetë bashkëpunëtore. Për asgjësimin e provave. Pra, për asgjësim të kufomës. Nëna pse është në liri? Në liri të kontrolluar është për në shërbim të hetimit nëna. Po me këtë do ta flasin nëna? Po flasin njerëz. Nuk dorëzohet dot një nën kur shikon fëmijët që do arrestohen? Nëse është organizatorja, ose nëse unë mua më ka çuditur gjatë socia. Ne po pyesim Jonën këtë rast, e Jona nuk tregon gjë, unë thjesht po pyes ty. Jona ka drejtë se ka kufizimet e veta. Po pra, ai sa ka ardhur për shumë një nën në momentin që shef fëmijët që po i futen në burg. Që thotë jam unë autorja, patjetër më nëse ndjenja e prindërimit. Unë ja u ngrita një pistë me që më the bëra histori ta çova pistën ke vllai se ka shumë njerëz domo. Te cila pistë? Prandaj pyeta që sa kohë ka ardhur. Që ka bër vllai thotë, që ka ardhur me këtë qëllim. Edhe një vlla autoritar ndoshta me pushtet mbi nënën domethënë. Po, flasim do përpara do të thotë. Kjo është një pistë e mundshme. Flasim do. Edhe për diçka që mos ja heqim drejtë nga mendi. Kishit për të thënë diçka lidhur me rastin pak më përpara. Që e shihnit, ë? Që e shihnit si një lloj piste sa i përket përfshirjes së nënës apo? Jo, nëna, tash problemi që ndron janë hetim aty, nuk ka problem më kjo ngjarje domethënë, okay. Për të nxjerr motivin. Okay. Mjafton të tohen telefonat e familjarëve, laboratorin që ndodhet gimnastikës, Facebook, e gjitha domethënë okay. Do ketë rrjedhje informacionesh, mesazhe, komunikime, lokacione që si rrezojnë edhe kërin... e aprovojnë. E Jona, dhe një detaj tjetër, nëna, djali, duke qenë se është folur në media që ka qenë në efektin e drogës, është konfirmuar kjo gjë? Jo, nuk është konfirmuar akoma. Nuk është konfirmuar. Është në hetim? Nëse djali ka qenë në efektin e drogës? Mbas s'ka dashur të prombësh, se duhet t'i lëm drogë. Po teste psikologjike e Jona, nëse mund të të pyes, janë kryer te të tre fëmijët, dyshohet për problemet e shëndetit mendor? Momentalisht, domethënë deri më tani jo, nuk dyshohet, por sigurisht në ditën e ndjenjë pritet në ekspertiza më të thella, nuk edhe për këtë. Nuk jam unë aty, domethënë, dash me detaje. Atëherë qitja është e afërt, domethënë apo është në distancë domun. Ka faktor plotësues qitje tani, kjo nuk është sekret i mort. Këtë ana i thoni dot. Jo, edhe për këtë nuk mund të flas. Pse është e rëndësishme në rastin konkret për të zbuluar këtë detaj të Recepit? Jo, kjo ngjarje thash domun, deri këtu kanë ecur dhe jam i sigurt që do dalim motive, vetëm mos na përfshij ai. Jo, pse është e rëndësishme për të ditur largësia e qitjes? Për të kuptuar çfarë? Po sepse krijon mekanizmin, domethënë. Okay. Ai ka i ndjeri ka vdekur, merret manikina, janë okay. I bën brima yre dalje manikinës. Po nuk kuptosh, nuk kuptimi ndonjë. Në për gjetësinë që tha Flori, kush cila është qitja e mundshme, kjo ka teori gabimi, domethënë një e mban kështu, një e mban më poshtë, po që për të krijuar një ide nëse është bërë ky lloj eksperimenti. Okej, mirë, dakor. Nuk e bëjmë dot këtë pyetje. Mund të pyesim atëherë nëse dikush nga familjarët ka ditur të përdor armën? Se besoj këto analiza janë bërë shpejt.
A ka patur dikur, ka ditur dikur se si përdoret arma? Faktor plotësues i kanë gjetur çunit në dorë për shkakun të qitjes? Po, faktor plotësues gjithashtu. E jona. I kemi këto? Po. Prishë po, se kam prova që janë provat e para. Arrinë në përfundim. Prova sigurisht. Po, janë gjetur faktor plotësues tek djali? Dëgjojmë gisi janë gjetur, më nëse zbresim laborator se po janë gjetur ke djali. Janë gjetur ke djali. Gjetur ke djali. E po djali është ekzekutori atë. Ka marrë funda apo? Po kush është organizatori? Nëse janë gjetur faktor qitje ke djali, ekzekutori është baza janë gjetur? Jo, nuk mund të flas po të them. Do të them nuk mund të flas. Përkushton dot. Kto janë prova domethënë që do dalin ditën mbijim, janë sekretet i marr për sa i vërtet këtë pjesë. Unë do të bëj dhe një pyetje, sepse dhe një lajmi tillë ka qarkulluar në media, po a ka patur ndonjë marrëdhënie mes familjarëve gjithashtu? Ndonjë marrëdhënie incest? Jo, edhe kjo nuk është një hipotezë rritur deri tani. Okej. A është gjë tjetër shumë e rëndë domosdoshmë? Jo, dakord po. E kupton? Dhe dua... Tua dhe propozoj, do më thënë që sa dohet rënd tjetë të më zvujmë nga i mentaliteti i më stënë i së dëvërtetave. Êshtë demonizuar figura e babajt në këto rast? Sepse ne po bëjmë shumë pyetje të ndryshme se për këtë motivit. Një babaj që bënd dy punë, do më thënë tjetë ka që dhëmë e para njërë. Një është demonizuar nga të tjere figura e babajt që ka të ndryshme efekti. Një që bënd dy punë për të mbajtë familjen, do më thënë nuk shkon, nuk bën shumë sens. Që tjetë aqë i dhunshëm. Do shta në aspektin e mërzitjes për shkak nga kesave ekonomike që ka patur në kuris, mundet të jetë kjo situatë, por unë i takoj asaj kategorie që këto qështet e vlerësimit të dhunës psikologjike janë në nivele të ulta nga institucionet shqiptare. Unë duhet të seroj dhe qka. Mardhenja incestuale që po pyesja pak më parë, jo do mos dëshmëris? Mund të ndërmi pak? Po, pa tjetër. Do më thënë, nuk ka, vajzës janë bërë analizatë dhe nuk është vërtetuar incesti. Do më thënë, është fakt kjo ishë. Ky është i fakt. Po mirë, incesti nuk është të thënë që duhet ndodhë vetëm e vajzën. Ja, dakord. Ne mund të flasim edhe për dy antarë tjerë të familjes. Nuk është të thënë që... Do më thënë... Pra, ne po flasim të gjitha hipotezat e mundshme, sepse, derim tani, çfarë kuptojmë? Një baba i cili nuk është denoncuar për dhunë më parë, por ka një reagim, nuk ka një formë pendesa, nuk ka një pendes nga fëmijët, nga ata të cilët janë autorët potencial. E vërteta do shmangi gjare tjera, sepse mund të ketë reagime, është shumë mirë për... Mund të ketë reagime, dhe më dhe nga vëllezit e viktimës e gjitha ndaj familje. Që është mirë të dalje vërteta e pasër, se mund të provokojnë gjare tjera. Pa tjetër, pra, pa tjetër, do dali. E jona e keni menduar, ose e keni diskutuar edhe mes ekspertve, sa ko mund të marrë zbardhja e kësaj gjare? Formalisht është zbardhur për ta. Ti mendojnë që Recepi thot që është e zbardhur? Formalisht është e zbardhur. Faktor gjurëmës, dhe më dhe ne përflasim që për në shërbim publiku dhe në zbardhja e vërtetës, dhe më dhe për një rrje tim. Formalisht, unë gjitha gjurëmët, gjitha qitësin, mirë pashme të qojmë burgë, në qofë se duan të rinjë shuke pjesa ligjore. Për të thellim, pastaj është në shërbim të vërtetës... Jo, nuk quhet zbardhja, jo quhet okej, të marrësh... Unë po flasë të zbërthet, si duhet, dhe gjithë gjarë. Vedëm kjo rrasë po bëhet problem që po rjetohet. Jo, jo, të zbërthet. Dhe shumë mirë që po bëhet problem që po rjetohet, sëpse është një gjarë shumë e qudishme. Dhe kam përbërruar si një organizatë kriminale. Ja ta pyes pak, përse në bachën e shtëpisë? Përse në kasollën e shtëpisë? Edhe kjo shumë e rëndë prami detaj tjetër, të mbash kufomën e babajt aty, do më thëmë. Kufomën e babajt në shtëpi. Të mërshme. Patë do të mundësi të flasësh me vajzën përse aty? Po, patë amë në shtëpisa. Po? Qëfar tha? Vëndi me i përshtatëshëm, ku nuk mund të zbulon të askush. Për sa ko me ndonë të ajo që nuk do të zbulon të? Më shumë ka, nuk... Do më thënë është diçka që është një krim, do më thënë me diletë e ka të duar të bashku, që nuk do të gjithë, nuk do ketë kushta kërkoj. është me diletë si kjo. Kaq, nuk kanë dëndë... Po mardhënja e familjarëve, e familjes me familjarët e tjerë të babajtë, si ka qënë? Me personat e babajt, po, me njerëzit e babajt. Po, fëmijët flas edhe bashkëshortja me njerëzit e babajt, se besoj ata jetonin afër, nuk jetonin larg njëri tjetrit. Kjo bën edhe atë punën e krismave që mos raportohet. Të mira i kam pas marrëdhënie, po prapë ku kërë, se do ja pikërojmë këtë gjë, sepse jam marrë më shumë pjesën e
se sa me këto detajet, më thënë, me familje, se si ka në qëra aty. Po, vlaj, dhe më thënë, natë që ne ishim, ke këqyra vëndë gjarës, ishte, por që, do më thënë, erdi në banet, por që u detyrua të largohi, sepse ishim procese timi dhe nuk mund të përfshinte të zona. Ka biseduar ai me vajzën? Dëgjaj? Ose me dikë nga autorët e dyshuar në këtë rast? Atë natë? Atë natë ose të nesërmen? Deri atë natë nuk mund të flasë, do më thënë, pasi është, atër, atë natë ka ndonë të qita dhe përmet proceduriale dhe nuk është përmën në nuk i njerë se pasi arra vëskuar të mijët. Nuk... Nuk ka pas kontakt me asnjë. Mirë, Jona, ne të falenderojmë duke kuptuar edhe gjithë. Po, bëj edhe një pyetje të fundit edhe Xhipi, po. Ata janë një shpërblim për grupin e Timor, keni akorduar? Nëse s'keni akorduar, propozoja drejtorit, domoshta. Sepse puna bëhet me para, jo me libra, si në kohën e verit. Po pse? Pse Rexhepi duhet? Patjetër, pagesë ekstra. Patjetër, duhet, se policët e ndershëm nuk e marrin asnjëherë akun e dur. Okej, dakor. Nëse është janë 10 orë për çdo jashtë orarit ai grup kanë ndonjë me 24 orë me 72 orë. Një rekomandimi që bëre dhe mirë që e bëre se gjithmonë. Po se ju stimulon tek e fundit të punës. Ju keni edhe një shpërblim për punën e mirë. Ne do presim me shumë dashamirësi, ja u themi dhe këtë kjo është shumë e sinqertë, do mirëpresim me shumë dashamirësi që ju kemi prezant në momentin edhe që do të zbardhet të gjithë hetimi. Pse jo, për të na zbuluar ndoshta edhe ndonjë detaj tjetër i rëndësishëm këy për të ndërgjigjur. Ke një thirrje për këtë që është duke na ndjekur, për familjarët, për ata të cilët mund ndodhen edhe në të njëjtën situatë, se duhet ta themi që ka shumë familje që mund ndodhen në situatë nëse ka qenë dhuna në të vërtetë. Jo, jo, është. Policia i ka dyert e hapura për këto. Policia është 24 orë në dispozicion për çdo femër, për çdo grua, për çdo burr që ndihet i kërcënuar. Që ka dhunë psikologjike, dhunë fizike. Oke, falenderoj. Falenderit e Jona. Dhunë në familje është ndër... Oke. Jo, dhunë në familje, e vërtet është. Mundet shkonit të njoftonin polici edhe të denonconi. Policia do jetë gjithmonë me ju. Falenderit që me Jona. Falenderit dhe Rexhepi që ishe me ne. Dhe shkojmë në pak minuta publicitet për të larguar edhe nga kjo temë shumë e rëndë që kemi ndjekur ditë pas dite për të shkuar te një personazh shumë interesant, Tarzani Dibrës. Pse dhe çfarë ka bërë ai, ndjekim vetëm pas pak.